الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد سو بلين الله تاسو جيت فرض دي بيسن دوت راث ليبت كومنتي اي بازاو تاع ايمانيت كوم بلين الله تاسو جيت فلاس من شكور تاع حديثه تاع بيامبي صلى الله عليه وسلم كو جبريل عليه الصلاه والسلام جيت تاع بيامبي الله تاسو جيت ادا بيوت مظهر الاسلام راث ايمانيت ادا راث احسانيت edhe përgjigja e pejgamberit Allahu ta subjer ka qenë se imani siç e se ka domethënë edhe ligjëratën e kaluar, ashtu domethënë ti besosh Allahu ta subjer, ti besosh melekëve të tij, ti besosh pejgamberëve të Allahu ta subjer, librave, ti besosh ditës së kiametit edhe kaderit të mirës edhe të keqes domethënë nga ajo. Pra kjo është imani të cilën e ka definuar pejgamberi Allahu ta subjer. Ne e cekëm se ai njeriu i cili nuk i beson një pjesë të asaj, qoftë nga librave të Allahu ta subjer apo nga melekët, apo nga pejgamberi Allahu ta subjet, apo diçka rreth ditës së kiametit. Pa marrë parasysh se është dënimi në varr, apo beqatit në varr, apo domethënë xhenetit, xhehenemit, siratit, apo gjithë ato që kanë ardhur, edhe që kanë ndërlidhen me çështjen e imanit, ai njeriu domethënë del prej fesë Allahu ta subjet. Pra mohimi i njerëve nga këto shtylla të imanit e nxjerr njeriu domethënë prej shumë. Për këtë arsye, rancia e psimit pasaj përket imani apo çështjet e imanit janë shumë të rëndësishme. Ne nuk flasim gjatë, por asysh nuk kemi kohë, ne do flasim shumë shkurt. Ne kam çekën fillim me lena Allahu, që do ti vetëm se do ti çeki me qëllim që të jetë një thjesht një rekuitim për ne. Mos jetë domofona diçka më e, por asysh edhe nuk kemi sabër, na ende se kemi shumë më sabër me komentuar një libër domofona 1 vjet apo 2 vjet, edhe domofona nuk kemi edhe kohë. E me lena Allahu që sot domofona do të filloj me besimin e vol apo domofona me besimin Allahun. Asojë, ne folëm domethënë ligjëratën e kaluar diçka rreth islamit, diçka rreth domethënë rreth bazave të islamit. Edhe e cekëm rancinë në jetën e besimtarit, e padyshim se besimi në Allahun Azza wa Jalla është njëra domethënë nga kryesorët e tij. Besimi në Allahun Azza wa Jalla i përfshin katër gjëra. Katër gjëra për të cilat muslimani patjetër duhet që të jetë i vetëdijshëm për to ti di, edhe ti beson. E para nga ja është besimin, prezencën apo ekzistimin e Allahut Azza wa Jalla. Kjo është e para. Nëse ti nuk beson në ekzistimin e Allahut Azza wa Jalla, atëherë nuk je musliman. Për këtë arsye, në këtë gjë aludojnë katër gjëra. E para nga ja është natyrshmëria, e dyta është mendja apo logjika, e treta është sheriati, edhe e katërta është perceptimi i shqisën. Për ato katër gjëra aludojnë ekzistimin e Allahut Azza wa Jalla. Nuk ka mundësi që të mohon asesi. E para nga jo është natyrshmëria e njeriu. Pra Allahu Azza wa Jalla kur e ka kriju njeriu, ja ka mbjell shpirtin e tij besimin. Por nuk ekziston krijesë e cila nuk i beson Allahut Azza wa Jalla. Qoftë musliman, qoftë jo musliman, qoftë krishter, qoftë çifut apo ateist. Krejt e kanë mbjellur brëshmërinë e tyre se domethënë që i besojnë Allahut Azza wa Jalla. Edhe pse ata e mohojnë, ka njerëz plot që e mohojnë ateistat, që e më thënë që nuk eksiston Zotë. Mirë parë vëmëtë matë mirë, që shembol e kemi Stalinin. Ku cekën se Stalinin me një kukur ka posë probleme, edhe pse ka qenë marxist-leninist ateist, që ka besu Zotit, ka urdhëru që kretë kisha të Rusit të haber, edhe t'i lutën Allah të zëgjerë. Kjo është natyrshmëria e njëri. Edhe pse më thënë, mirë parë Allah kër e sprovën, atërë s'ka ku i të drejtojë. Ku i drejtojë të më thënë vetëm se Allah të zëgjerë. Për arsye se natyrshmëria e tij e nxit që të drejtohet domethënë Allahu Azza wa Jalla. Pra, njeriu edhe këtë e di domethënë. Nuk ka nevojë as i para prit domethënë dituri, as mendim. Për këtë arsye thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se kullu mevludi yulidu ala al-fitra. Se çdo fëmijë lind në natyrshmërinë e vet. Pastaj thot prindërit e tyre, ose e marrin e bëjnë çifut, ose e bëjnë krishter, ose e bëjnë domethënë zjarr putis. Pra çdo fëmijë i cili lind si musliman, nuk lind si krishter apo çifut. Edhe këtë nuk e ndryshon, përveç se nëse ndërhyn mes atij edhe mes natyrshmërisë diçka, e cila e pengon domethënë që ai ti beson domethënë ashtu siç duhet Allahut Azza wa Jalla. Kjo është e parë. Natyrshmëria domethënë aludon në ekzistimin e Allahut Azza wa Jalla. E dyta nga ajo është mendja apo logjika e cila aludon në ekzistimin e Allahut Azza wa Jalla. Ne e dimi se të gjitha gjërat asaj ne shohim, ato të cilat kanë ekzistuar më herët, edhe të cilat domethënë do të ekzistojnë më vonë, edhe të cilat ne shohim sot. Pa dyshim se kanë krijus. Nuk ka mundësi që ato të janë kriju, dhe më thonë, vetë vetim. Ose të janë kriju rasisht. Para syje se mu
ato të cilat thojë se gjërat janë kriju vetë vetiju. Ato gjëra nuk krijuën asnjësen. Nuk kanë mundësi që të krijojnë asnjësen. Për arsye se ato, para se të ekzistojnë, nuk kanë ekzistuar fare. Nëse ti pretendon se natyra krijon, natyrën, apo natyra, do më thënë prezenca e natyrës, do të me di se maharë nuk ka ekzistu, apo nuk ka ekzistu. E si ka mundësi që e vetë krijon, kur nuk ka ekzistu. E dhe ta të sirë kanë thonë, do më thonë se ndodhin rastisht gjërat. Ne e dimi se çdo sen çka ndodh duhet me pasë në shkak sebeb. Edhe atë sebeb dukush e shkakton, pa qëtër. Nuk ka mundësi nëse ti merë krejt ligjet e njerëzimit i shërë, apo krejt ligjet e, apo sistemin, funksionimin, dhe më thonë, dynjas, në botës e shetë më nëse nuk ka mundësi që ato diçka krijohet rastisht. Media e njeriut nuk e pranon këtë, nuk ka mundësi ta pranon. Për këtë arsye, nëse ti e di se gjërat nuk krijohen vetë vetiu, edhe nuk ka mundësi që gjërat krijojnë diçka, edhe gjërat nuk kanë ardhur rastisht, atëherë pa çfarë duhet të pas krijuar. E kush është krijues? Krijues padyshim se është Allahu subhanehu ve teala. Këtë problem Allahu subhanehu ve teala e cek surën Tur, ku ja cek të më thonë mushrikët Mekës, ku kanë thonë ato, em khuliku min ghayri shay'in em humul khaliqun. Thot ata, a janë kriju nga hiqi, pra nga asnjë sen, apo ata vetë kanë kriju. Asnjëherë nga ata. Për këtë arsye e cek Xhuberi ibn Mut'im, radiullahu anhu. Thot kur shkohet e pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ishte mushrik. Thot kur shkoi të rrohon debaton me pejgamberin e Allahut subhanehu ve teala. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shoi tha, nuk i foli asnjë sen, po ja lexoi çfarë jetë. Surë të Tur. I tha, em khuliku min ghayri shay'in em humul khaliqun. Thot o Xhuber, o Xhuber. Thot ata jam kriju, dhe më thonë, nga si sen, nga hiqi, apo ata kriju, em khulifu sema, em khalafu sema vati më atë, thot, ata jam kriju qijet, edhe tokën, edhe ata, thot, jam bindur, dhe më thonë, nuk binde në atë, thot, em bindur më khazain u rabik, apo ata i posetoj thesarat e zotit, em humën më sajtjërën, apo ata i mbizotroj, apo i zotroj, dhe më thonë, qijet e tokën, ka thonë, jo, atëherë Xhuberi, thot, vallaj, thot, të fjartë të më prekë, më thonë, zemë. Edhe do ishin të parë, dhe më thënë isharetet, e para ti moni të nxemë në time. Dhe më thënë për aves ose me këto ajete e bindi, se nuk ka mundësi që mushrik e Mekës të krijojnë, apo njësit krijojnë të shka. Pa që të rdu, dhe më thënë me pasë të shka. Shembo, nëse ti e shef një shpi, edhe shpi është në dekurume, e zbukurume, edhe te ka, dhe më thënë, kopse, e ka pasë, e ka lullë, e kredi ka. A ka mundësi me atë njëri me thënë, nëse pandoj të kret, janë kriju rasisht. Në thonë edhe shpija, edhe porku, edhe lullën, edhe kretë që e në ta. A fa mundë që e pranën me të, logika, nuk e pranën. Nuk ka mundë që logika të pranën që një sen, ashtë kryu të më thonë vetë vetim. Po se cilë e ti se e ka kryu të kush, e ka ndërtu të kush, e njëjt ashtë të më thonë me, ashtë e shohë i sytë tonë. Nuk ka mundë që të më thonë që qijë, tokën, yje, djelin, hanën, njësit, vetë vetim. Nuk të më thonë asë me e marë, a me ditojnë, do të shohë se nuk ka mundësi që ajë, dhe më thonë, ne të kemi, ne të ishmi kryu, dhe më thonë, vetë vetim, pa qëtër duhet me pas një kryus, pa qëtër, e ajë dhe më thonë, kryus e është, dhe më thonë, Allah, së më qenë, pro menja e logika, aludon, dhe më thonë, besimin në Allahën, a besimin, dhe më thonë, eksistimin, Allah, së më qenë, e treta e ka e se që se kanë shëriot, krejt shëriotet e Allah, së më qenë, duke fillu, dhe më thonë, pete pejgamberi i parë, pete nu, e deri te Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, krejt, dhe më thonë, kanë thirë, në adhërimin e Allahut. Krejt libra që kanë nërë, kanë aludu se eksiston Zot, eksiston Avërus, eksiston Krijus, eksiston Sundus. Pa që tërë aj, duhet të më thënë që të avërohet, edhe pa që tërë aj, duhet të më thënë që ne ti në shërojme ati. Kjo të më thënë përse për këtë të më thënë shëriatëve të Allahut të suqe. Asin shëriat e Allahut nuk të rët, mos eksistimin Allahut. Asin shëriat. Krejt shëriatët të më thënë të rasin, në eksistimin Allahut edhe aludojnë të më thonë në eksistimin Allahut. E katërta nga ajo e cila eksiston, apo e cila aludon në eksistimin Allahut është më qërë, si që cekë është të më thonë perceptimi i shqisave. Kjo të më thonë mund të shqytojnë në dy aspekte. E parë nga ajo është, të më thonë ne atë shka e shohmi edhe shka e të gjymë. Ne të më thonë e dimi se njësit kër i drejtojnë Allahut është më qërë, me lutje. A ka dukush që i përgjigjet? A i pranon lutjet e tua dukush? I pranon. Apo, ti kur i lutesh Allahut se ke nevoj për rrezik, edhe pastaj çon Allahu bereqet, çon rrezik. Ose je nevojtor, as mund ndukush. Edhe i lutesh Allahut asu xhel për ndim. Allahu asu xhel përgjigjet. Domethënë se lutjet e tua dukush i dëgjon.
Edhe ti kur i drejtohesh në cekë atë fillim që në atërshmëria jote në zidë, që ti ti drejtohesh Allah ti ngrish dur, ka qia, ja po, a jo ka toka. Dhe më thonë që kjo aludon që Allah së gjithë është partë nartë, mbi arsh. Dhe më thonë i ngritin dur të tua edhe i lutësh dhe më thonë ti Allah së gjithë. Për këta shvijë cekë Allah së gjithë. Më nuha, idhë në adam në inkablu feste qëmë në lehu. Edhe nuhu kër është lutë maharët, edhe ne imi për tjë adhimë. Pasaj cekë Allah së gjithë, idhë feste gëthu në rabbekum, feste qëmë në lehu. Thotë ju dhëtë kër edhe Allahu është përgjit thireve të juaj. Dhe më thonë me këtë të marrë me dije se thjesht ti si musliman edhe ne e shohim me sytë tonë edhe atë e besojnë edhe atë e isat edhe i besojnë atë atë të qëtë thonë apo e mohojnë Allah nësë më qenë edhe ata kur janë nëzorë edhe Allah së më qenë e ka cekna për shumë ajete që kur janë nëzorë ata kujnë e drejtojnë i drejtojnë Allah nësë më qenë nuk kanë kujtë i drejtojnë. Për ashtu se natyrshmëria e tyre e nxit që ti drejtohen Allahut subhanehu ve teala. Edhe si Bermani krahu Allahu për çel se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nidhi prej dhe hutbën e xhumos. Edhe vjen një arabi, do të thonë një bedevi apo një dacar, i cili ka jetuar në shkretin. Edhe an kote pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që nuk ka shi, nuk u bje shi. Tha atëherë është ka me bim, me pem, me tre që i kanë pasur, do të thonë, pasuritë e tyre. Atëherë pejgamberi Allahu subhanehu ve teala ban dua që Allahu çon shi. Edhe vetë vërtet Allahu e pranon dua. Dua të pejgamberi e pranon me edhe pjeshi. Pas një jove, vjen prapë një të njëri, ditën e xhumës. I thonë, jam Muhammed, u shkatru. U shkatru, të më thonë, baktit edhe që e kanë posë, të më thonë, atë pasurit, për asuj se shumë shi. Pasaj me ames, mësën, batë vohat, më thonë, që Allah së gjithë qënë bereqet, të më thonë, atë qitë, batë, të më thonë, mirë për i bereqet që. Me këtë të marë me dije, të më thonë, që ata e kanë po, me sytë e tyre, të më thonë, se doa pranu, edhe ne sotë e madit jemi të shmitarë, të më thonë, se doa pranu. Kjo është e po. Ana e dytë, të më thonë, apo pjesa e dytë, aja të më thonë, mrekullit. Mrekullit, janë të më thonë, ato të sirët, ne i shohëm. Edhe i kanë po në mëhërët, të krejt pegamber të Allah së qenë. Mrekullit të thotë, të shka të sirët, Allah së qenë, e i andërgohën pegamberve që t'i përkëra, edhe t'i përforcon. Gjera të sirët, jesë që nuk kanë mucit i bërë. Allah së qenë i ka nërgu krejt pegamberve të Allah së qenë mrekullira. Si pas asaj të sirët kanë posë nevojë, të më thonë, po, po, dhja se kohë. Te Nuh i ka dërgu qera, te Isa qera, te Muhammed sasem qera, te Musa i qera. Dhe më thonë, si pas asaj që kanë posë nevojë, po, po, dhja i tërë. Krejta të mrekulli janë argumenta, për janë të më thonë, percetim i shqisave tona se eksiston Allah së qenë. Ndohu që e ka dërgu ato mrekullina. E pora nga to të më thonë, si shemë dhe më mi Musa i. Ku Musa i të më thonë, me shkopin e ti, i bjene në shkopit, edhe banë dy morë burime, edhe rjedhin ujë. Pas taj me shkopin e ti, të më thonë të se ne ka pas, i bjerë detit qatë, të ka shme mrekullira. Krejtës e tja ka thonë Musa i me që lirë që ta përkra edhe t'i besojnë për Isai. Pas taj Isai. Isai ka rinë gjallë të vdekurit me lejnë allot. I ka shëruat atë se ka qenë të sëmur nga lebrozën me lejnë allot. Edhe pas taj i ka ditë se qa kanë athana për shtëpit të tyre me lejnë allot. Isa nuk i ka ditë fshesin. A shi gabim? Gabim me thonë se Isa i ka ditë fshesin. Për ashtu i se këndohet në për ilahia. Edhe të gjohet që Isa i ka ditë fshesin. Kjo është gabim. Isa nuk i ka ditë fshesin. Isa i ka cekë dhe vetë. E ka ditë atë se i a ka mësu Allah. A e ka qenë shumë pak. Ka dalim. Me thonë se atë që më ka mësu mu Allah u shakini një shpite e juaja edhe me thonë se Isa i ka ditë fshesin. Kjo ka dalim dhe më thonë shumë ma. Për ashtu i se asë kush nuk i ditë gajbin, fshesin përvec e Allahut asë në gjenë. Kjo të më thonë është që e vogën, me të më thonë është shumë e rëndësishme. Pas taj e kemi argument edhe mrekullit të sedi ka të rrgu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Njën nga to ka qenë qabja e hanës. Dhe si në sotë e ka vërtetu djetarë që hana është qabë, me të vërtim. Hana është qabë. Thotë Allah së gjemë ikë të rëpeti sa të vënë shakër kamër. Thotë arfrohet ora për ditën e kiametit edhe thotë u qabët në hana. Wa i jero ajetën jo rëndu u e kullu se e muslimen. Edhe pse e kanë po thotë mushrik, ja kanë këthi kurrizin shpinën edhe kanë thotë që kjo është sihër të sinë e banë Muhammedi sasëm sihër në shbushë. Pra nuk i kam besu. Edhe pse me sytë e tyre e kanë po të më thonë se hana është qabë. Ja kush e ka mundësu këtë me amesu se? Pa dëshim se e ka mundësu atë hasëm që. Dë më thonë që eksiston zotë. Eksiston të më thonë të shka cilë është super fuqi. Edhe banë të më thonë të shka tërë. Pra krejë këto janë të më thonë argumente shenja të cilë i perceptoj shisat e tona. Edhe të më thonë aludojnë në eksistimin Allah të sëmë që. Pra katër janë ato të cilat aludojnë në eksistimin Allah të sëmë që besim të cilë duhet të këtë muslimoni pa qërë. Nëse ti e mohon atër nuk i musliman, ta në ditën ti mundesh me thonë jam musliman, ta në atër. A më në flenaj, të ki bo kufrë, ki dorë prej fesë Allah të sëmë që. E para pra në dëshmëria, e dyta logika mendja, e drejta shëriati,
edhe katra do të më thonë perceptimi i shqisave do të më thonë tonë. Kjo është e para nga jo që e përmban do të më thonë imoni në Allahën e zbëqen. E dyta është imoni besimin e rububien Allahët e zbëqen. Apo besimi në veprimtarin Allahët e zbëqen. Adhurimi Allahut me veprat e ti. Që do thotë kjo? Kjo do thotë që ti ta adhurosh Allahën, apo ti besosh Allahën që Allah është Zot. Allahu furnizon, Allahu shëron, Allahu e meriton që ti ti drejtohesh ati, Allahu është sundues, Allahu është posedues, Allahu Zot gjithë i takon çdo çështje, Allahu i takon krijimi, Allahu i takon me ta marrë ty jetën, Allahu i takon domethënë me ta marrë ty jetën. Kjo domethënë është ti ta adhurosh Allahun me veprimtarinë e ti, apo me veprat domethënë e Allahut Azza wa Jalla. Për këtë arsye thot Allahu Zot, dhalikum Allahu rabbukum. Thot aja është thot Allahu Zoti, Zoti i juaj. Lehul mulk, ati i takon pushtet. Kur që thot vëllëdhini e duhur e minduni, ata të cilët nuk e adhurojnë Allah, pa adhurojnë dhe këtë tjetër, thot ata nuk posetojnë asin sen. Nuk posetojnë asin sen. Kjo është e mbjedhur në të shmërin e jeni në cekë. Këtë nuk e mohon, vetëm se a njeri cilë është me një malë. Edhe pse vetë vetën e ti e besonë. Shembull më të mirë Firauni. Firauni ka qenë i cili ka pretendu se janë Zot. Ka thonë edhe rabbu kumul ala. Ka thonë unë jam Zoti juaj më i madhi. Edhe i ka thonë edhe Bel Israel të më thonë i ka nëzi që të adhuroj. Mirë po prapë se prapë e ka ditë në shpirtin e ti sa e në pasur. A e shkrisë. Për këta është shqitë të atë dhëzëmë. Vë gjehet u biha. Vë staj ka në thënë e fusëm dhulmër vë ulluë. Po ata e kanë mohu me padrejtësi, edhe e kanë mohu me mendje mallësi. Edhe pse vetvetiu shpirti i tyre kët e ka ditë, nuk ka pas mundësi ti ta bindë në shpirtin tan se ti je Zot. Kët e ka ditë Firauni, e ka ditë shumë mirë. Mirpo e kanë xhit me një mallësi, mashtrimet e shejtanit sa ja Zot. Pasuria, dunjoja, edhe ka menduar domethënë se ai është Zot, edhe për këtë arsye domethënë, kjo ka qenë shkofu sepse Allah Zot që domethënë Firaunin edhe në fund nuk e ka prerë do të thonë duan e tij. Konsulum qali i madh te i cili ka pretenduar do të thonë se ai meriton që të adhurohet. A kë e di? Edhe se ka qenë dëshmëri e njeriu nxit që të adhurohet ato. Kur i kanë pyetur mushrik e Mekës. Jo vetë dorë të Mekës. Kur i kanë thonë se kul li men el ard e kujt është toka? Edhe ai është aty kreto, ka thonë Allah. Ka thonë kujt është qiell? Ka thonë Allah. Kujt i dakon sundimin? Ka thonë Allah. E po pse nuk i beson? E kanë mohu, pra e kanë mohu, qëllimi i tyre të më thonë ka qenë që ta mohojnë, shë e kanë zitë të më thonë inati, me një malsia, së mujë dhe tërë të sërë të më thonë, e kanë urrejt Muhammed së nësërë, nuk kanë doshë, kanë doshë të më thonë në latin e në ozën, edhe me latin të më thonë t'i kanë si sotra, e jo të më thonë Allah nësë më qenë, edhe pëshë ati janë drejtu, edhe i kanë ditë krejtë, me përra se vrapë kanë posë sotra, të si t'i pas të i kanë adhuru, ose i kanë morë, dhe më thonë, si më dërmë Jezus. Për këtë arsye, Allah së më gjenë, aji është, aji dhe më thonë, i cili e ka kryu shdo sen. Aji është, i cili i ka kryu ato adhurimet e se ne i bojmë. Për këtë arsye, nuk lejot mohimi i asnjë adhurimet e se e ka kryu Allah së më gjenë. Ose dhe më thonë, aji kanë nëzitë, që ne dhe më thonë, ta bojmë, dhe më thonë, apo ta praktikojmë. Muslimoni, kur jo diket, pa dëshim se atëherë dhe më thonë, kjo e nëzitë, që ta donë atë i cili, i ndihmonë. Ata më thonë të i cili të më thonë e shëron, edhe i cili i furnizon. Ti kur i di se të kush banë mirë, atë shëron që mjerë thjetin me të mirë, po, një njëri të jenë në dihmonë. Kur i në zorë, në më thonë që është i tileconë, edhe kur ki problem, në më thonë të rahatonë. Edhe këtë rasti, kur i di se Allah t'i furnizon, Allah t'i shëron, Allah t'i mëshirë, Allah t'i qëtë t'i unë, Allah të më thonë krejtë mirë t'i kamonë, Allah t'i t'ka kriju, si krejtë, ti s'ke eksistu fare, nuk eksistu të më thonë askund, heqë, ke qenë të më thonë sperë, ujë. Pjesojnë i kriju, kitorë të më thonë për një verit flishtë, pas da i bëndë më thonë ti krijes, edhe pas da i ti dërë edhe të pretendon, edhe boshë më thonë me një mandë dhe i adhurime të ndonë të shenë. Ti i shumë i vëbër. Në më thonë, Allah së gjelë të kanë dorë, edhe shka të bërë me ti. Për këtë arsye, nuk e nevojti të më thonë boshë me një mandë dhe i adhurime, dhe i zotin tanë. E jo të jashka është, e jo që të më thonë është adhurimi, në shtrimi. Kjo është, më thonë, pjesa e tret, e imon besimin e Allah së gjelë. Prof besimi në lohien e ti, apo besimi të më thonën, në të qenër, të më thonën, të qenër të Allah së gjithë si adhurus. Të më thonë si aj duhet që të adhurohet, e jo të më thonë askush, qëtër. Për këtë arsujet, thotë Allah së gjithë, wa ilahahum, ilahahum bahit.
Thot Allahu është ai i cili e meriton që të adhurohet. Edhe është një. Është një. Ne e cekëm se Allah sot gjithë, e cekëm e ligjëratën e kalimë, se ka dhe zotra qirë, apo? Mirë po mos kështë kuptojnë, nuk ashtë qëllimi zotra qirë, të më thonë që eksistojnë fatë vërtetë. Mirë po ato janë tek njësit, adhërohen nga anë e njësit. Për këtë asyjë dhëtë Allah sot gjithë, dhe di kebi enë në Allahu el haq, thotë për asyjë se Allahu ashtë ajë cilë e meritojnë agurime, ajë është haq. Wa anë ma jedaune min duri hu el bati, kurse ata të cilët e adhërojnë jashtë Allah, ajë është e kur. Për Allah sot gjithë i ka cekë menatin, ose, edhe i ka cekën të më thonë latin, i ka cekë kuran, nuk i ka cekë që të madhështonë ato si zotra, po i ka cekë apo të rritën emre atëri, po i ka cekë, do më thonën se ata e të kodë. Thot, illa, in hje illa esma, se me i të muha e të mua e ba u kumë. Thot, ata e emra të cilët ju i keni e mërtu, edhe paballartë e juaj. Ata i kanë bosi zotra, i kanë marë, i kanë dërdu, pasta i kanë adhuru. Kurse thot, Allah ta nuk ka zbit asë sultan. Nuk ka Allah, do më thonë, dorë të asë një sen. Allah asë nuk ka urdhëru që të mërdojnë me ato emra, asë nuk ka urdhëru që Allah të adhurohet, do më thonë ato. E një të abinë edhe sot. Ne e cekëm se sot adhurohet Isa, adhurohet Buda, adhurohet pasuria. Pro që se kod njëzit të set, adhurohet pasurin. E i pëshin e kanë zot, kod njëzit të set, e i pëshin e tyre kanë zot. Kjo është zot i tyre është. Kati që ka ti thot, e i pëshin bojnë. Rasitot e i pëshin shko majt, a i shkon majt. Rasitot e i pëshin shkon djall, a i shkon djall. Pro aja është adhurus i e i pëshin të vetë. Ka adhurus të përthot pasuris. E cila e dzi që të armohon, Allah në suqe. Kë njëjt është, aja është zot për ta. Do më thonë që eksistojnë edhe zotra tjerët e njërësit në sjetë i adhurojnë. Mirë po atër e të krejt, kod, a i cini e meriton, do më thonë Allah në suqe, e cini e meriton adhurimin, a është Allah në suqe. Për këtë arsye, Jusuf e Lejsa të sëna, kur hynë burë, kur i të thonë, do më thonë, ata dy shokë e vetë të sëni ka posë në burë, që i thonë, kur e shenë se ata nuk kanë qenë monoteista, për nuk i kanë adhuru Allah një, po kanë qenë, do më thonë, politisa të sëni kanë adhuru më shumë zotra, atër e që i thonë, e erbabën, më të ferrikun e khajrën, e minlahi luahin dhe kahar. Thot, ju, ato zotra të sitë janë shumë, ju thot, ato, jenë më të mirë, Allah i cilë është, në më thonë, galë njësi, edhe i cilë, në më thonë, është i vetëmi. Thot, Jusuf e Lejsa të sonë, i thotë, në më thonë, se ata e vetëm se zotra të sitë, ju i kine e mërtu, edhe babalar të juaj, me bata nuk e meriton që të adhorot. Aje cilë e meriton që të adhorot, kush është? Ashtë, në më thonë, Allah së që. Shka të thotë, ti të adhorosh Allah. Do të thoi se ti namazin tanë dushtja përkështojsh Allahot. Adhorimin tanë të cilën, qdo adhorim ti të cilën e banë, edhe ashtë adhorim, afrim ka zoti jëtë, ashtë të më thonë e meriton vetëm së Allahot. Kurbani jëtë, jetë a jote, vdekë a jote, e meriton vetëm së Allahot, zëmë gjemë. Jetë a jote nuk meritohet që të shkohet për dashni, për dashurim, për të një person, për të një femë. As vdekë a jote, si që e bojnë të më thonë do, dhe Vjetë e i për vetëm se Allah të zë më qenë. Ajta ka dhëmë, edhe ajta a merë kur do. Nuk është problem këtë për Allah të zë më qenë. Krejtë në shkaj shumë janë amanet dorën tonë. Janë amanet më thonë të se të neve në ka dhënë Allah. Edhe Allah kur do e merë amanetin e vetë. Për a mesë mëse me cekë një rast. Unë e kam cekë edhe në harët, më thonë. Kër e cekë për një kohën e për i sërëve se ka jetu një djeta. I vdes gruja, mërësit të shumë temë. Cekë se ka do shumë atë në vetë. Edhe pastaj përhapet ndaj një qytetë se djetarë të më thonë i kam bilë dyrë e fetfasë edhe të më thonë diturisë. Për asytë mërësisë. Edhe merët është një grua edhe të shërët që të takohet nga. Edhe shpesh të më thonë shkon hetë, shkon deri sa të më thonë arrin që të takohet me djetarë. Edhe e pyjtë. Thotë kam marë të avesë një fetfasë për tijë. Thotë qka e faje fetfasë? Thotë unë thotë kam marë thotë ari prej këshive. Fësiu tim. E kam marë vua. Edhe thotë tash ata e kërkojnë prej me. Që ka t'i paja, t'ja u këthenja jo. Thot pëse edhe thot me vetë mu për këtë meselë, për asë që kjo shumë e ndetë. Këtë e di shdo njeri që duhet pa tjetër që të mirë t'i këthenja. Thot po mirë o final. Thot ti si djeta. Thot Allah, thot Allah të kryu e po. E thot ta mor, thot pëse mu mërzit është në ti. Aja ka qenë posedimin, aja dhe më thonë gruja është krenësi krijes, ka qenë posedimin Allah. E Allah kur do t'a merë edhe kur do t'a jepë, ashtë e vetë. Dhe më thonë që ti thjesht jeta jote, vdekja jote, kurban jote, inë në salatim, vë nusukim, vë mahja, vë më matin, illahi rabin alemin. Thonë dhe më thonë Allah së gjithë, rritet e mija, krejtë në shkaj pajnë, adhërimet e mija, krejtë i të fojnë kujtë, Allah të dëshinë. Nuk i të fojnë që të kujnë. Nuk i të fojnë që ti të pashë adhërimit tamë për dëhet tjetër, që të thonë njësi të më thonë që ti po falësh, ose po thonë njësi se ti këtë qenë hasë me thonë aqi, mos me duka po gjire bab, pune madhe, mos me thonë aqi, pune madhe,
Ta ubi tingina, po ta ubi imoni. Mos me thona që ti haqi kom për veti, që kom për qe, ki shku gjunat e tua mila. Për pyqja a tu ka pranu haqi i jët, apo nuk të ka pranu. Si e mojnë haqi të tu, ashtë për pyqja dhe haqi i tjere. Për këtë arsye nuk kone ujë që të krenosh, me atë haqin tanë. Për ti krenon me islamin tanë para tjere, me veprat e tua, ne kështu të nuk që tjene. Kështu në apësantër më thonë feje, Allah të sugjer. Për këtë arsye, Allah të sugjer si që zeka, më thonë, edhe kjo ka qitë parudha, emblema, stemna, te pejgamberëve të Allah të sugjer. Kanë të rritë që të adhurot Allahu një, nëse merë prej të nuk, dhere të Muhammed, së mëse. Kërejt i shërë të më thonë, se ata më thonë, o, për Allah, ka thonë, adhurone Allahu, ma le ku min ilahin kajmë. Nuk keni adhuruar, nuk keni të adhuruar që të përveç Allah të sugjer. Kërejt pejgamberët të Allah të sugjer, prej të nuk. Ne kemi qekur se pejgamberi i parë është nuk, nuk është Ademi. Ademi është lajmëtar. E dallimi mes lajmëtarëve edhe pejgamberët atë që më shoh të flasim për pejgamber. Allah subhanahu wa taala mushrikëve u ka hedhë poshtë argumentet e tyre me argumente të mëdha të logjikës. Me dy argumente të mëdha të logjikës. E para, ashtë ata të asetë i kanë marë si sofra, si adhurus. Nuk posedojnë vetvetimin, nuk posedojnë cilësi, do më thonë cilësi të adhurimit. Nuk ka mundësi ti ta marrësh, do më thonë një dru, edhe me thonë se ai banë dam, ose të banë dobi. Ose posedojnë cilësi, do më thonë të asirat janë cilësi të më thonë të luhijës, apo do më thonë të qenë, do më thonë, i adhurur. A ka mundësi që drunit banë dam, a ka mundësi që drunit, do më thonë, banë dobi. Nuk ka mundësi. Për këtë asyja, do së qëtë i va ka cekë atër. Thonë, vënë të ka do minduni hi ali. Ka thonë, i kanë morë, jashtë Allahut të adhurur. Ka thonë ata, la e flukun, nuk kryojnë asisen. Edhe ka thonë, ata kryohen, nuk bajnë dam, as nuk bajnë dobi. As nuk posedojnë, as nuk kanë mundësi që të posedojnë. Pse atër e pëshonë të të vorët dhe politushë? Pse? Kush më të zinë që ti të shkojshë të njëri i vdego, edhe të kërkojshë për atinë e qajtë mojnë dobi. A kanë mundësi jo? A bandë dam? Nuk bandë dam. Pse mi frikojshë? Pse mu mendonë se a i ka me të matë i dam? Pse të atër e pëshonë për atinë kërkojnë që a i ndërmjecon të ka Allah së qenë? Kur Allah e ka cekë, kjo është bindje muslimon, ne nuk kemi nevoj për të tërmesu për të Allah. Kush ka nevoj të rejtojt direkt, dhe më thonë, Allah të suqet. E, me këtë Allah së qëtë argumente në porë, va ka hedhë poshë, dhe më thonë mushrikëve. I ka thonë se jo të zotra që e kini krej, që i ndërtoni ju vetë. Ju vetë i ndërtoni, ka thonë, me duart e juaj, edhe i adhuroni, si ka mundësi. Ai nuk kryon, nuk bandam, nuk band tobi, ti kur do e merë, edhe e ha, kur i hund, apo kur kanë qenë hund, ataj që e kini vetë, dhe kur kemi qenë hund, e kanë marë e kanë namë në zotin e vetë. Qërë zotë jashtë? Dhe më thonë kjo është, dhe më thonë e palo dikshme. Allah së qëtë ja ka hedhë poshtë, dhe më thonë këtë argument. Edhe dyta, e ka cekë Allah së qëtë se ata e kanë muhu, e kanë pohu se Allah është krius. Edhe ata dhe më thonë e ka cekë vetë. Mirë po problemi i tyre ka cekë, dhe më thonë se ata nuk e kanë cekë, apo nuk e kanë dhe hafën, apo nuk e kanë dhe së qëtë. Për këtë arsye është dërgu për Ameri, se Allah më një mësim. Krej për Ameri të Allah së qëtë Krejt për amërë të Allah të zhjetë janë dërgu që Allah që të zisin në adhurimin e Allah. Krejt për amërë të Allah të zhjetë, jo se ka zot, se krejt e dimi që eksiston zot. Mirë pa është problemi se si duhe që ne t'i afrojme ati zotin, si të adhurojme ne atë zot. Për këtë arsye janë dërgu krejt për amërë e Allah të asë u gjithë. Prejtë e të më thonë, prejtë e nume dherit e Muhammedi sër Allah të zhjetë. Kjo është e treta e cila e përmbon besimin në emrat edhe cilësit e Allah të asuqen. Pra Allah ka emra edhe ka cilësit. Emrat e lartë edhe cilësit e më thonë të bukur. Apo emrat e bukur e cilësit e më thonë të lartë. Pa që tërë muslimonit duhet që t'i beson atyre të gjithave. Nuk lejohet mohimi e asnjë emrit apo cilësit. Nuk lejohet shtrembrimi i tyre. Nuk lejohet përndjasimi i tyre. Nuk lejohet do më thonë që të mohohet as pak asnjë nga të emrat. Nëse Allah së gjithë e ka cekë se Allah është mëshirus, ti dush me besu se Allah është mëshirus. Nëse Allah së gjithë e ka cekë se Allah është bre, pa që tërduhë që ti, dhe më thonë, ti besojsh se Allah është bre. Nëse Allah e ka cekë se Allah është qesh, Allah është hec, Allah është do, Allah është kam, ti krejt dush ti besojsh atërë. Për asuji se i ka cekë Allah, i ka cekë për Ameri se Allah, arim se, walillahim esma'ul husna, Allah i takojnë, dhe më thonë, emrat ma të bukur. Fedru biha, edhe ka thënë Allah, lutë ju në përmjë të tyrë, lutë Allah, ti nuk e njëfës atin ta, në nuk e kina pa kur, asë njërë, mi për një besoj,
edhe për mi besuar, për mi afrua Allah, ne njohemi në përmet emrave të cilësive të Allah të zëmëgjet. Pra mëse të godet një shkat i kujt i drejtojsh, i drejtojsh Allah, e dhu o Zot më shiro, nëse Allah të spërvon pasuri, o Zot, funizot, nëse ndo kusht, ban padresi, o Zot, ti je fuqi plot, ti ke mundësi mjë hakmar, unë nuk kam mundësi të jakmerë, atër hakmerë ju, ose më shiro e shembo, dhe më thonë të e njëtë Zotin në përmet emrave të cilësive dhe më thonë të ti. Për këtë asyut Allah të zëgjit, vëdharu lëdhini ju hidu në fi esmaj, thotë edhe largonu nga ata të cilat i shtrembrojnë emrat e ti, për asyut se ju zonë në bima kemë në mërë, që ata të të amonin denimit të cilat e kanë bërë. Për këtë asyut, nuk lejot për njësimi, për asyut se ka nga ata të cilat i kanë mëhu emrat, duke i hik për njësimi, i kanë mëhu. Nuk do thotë kjo se njëri u ka dorë, edhe ka që kanë dorë janë njëta. Emri edhe cilësia nuk aludon që aja është e njëjtë. Emri edhe cilësia nuk do të thotë që aja është e njëjtë. Kur që e këtë sa Allah e ecë, ne dimi sa Allah së është e ka cekse e të mi, vjenë. Allah së është e sbretë, nuk do të thotë që aja është e njëjtë, a sikur se na, sikur se njëtë që shka e vëpru në vebë. Allah së është e këtë dorë, nuk do të thotë që kjo është e dorë e njëzme. Kjo aspo. Për asyqë nuk ka mundësi që emri të cilësit Allah që njëta me cilësit e njëzme. Për këtë asyqë largone për menjë. Kur që e këtë që Allah s.a.q. të më thonë, fletë, nuk do thotë që fletë si kur që ne, të foljet e tonë dhe foljet e kashë nuk e njëta, nuk do thotë që emri dhe cilësia, do thotë që ta njëta, për këtë asyjë largohi për njësimit. Allah s.a.q. për këtë asyjë e cekë, lesin kemit li i shejun, thotë nuk është si kur që Allahu askush, më vëhë se mjën basirë, Allah është dëgjusi, Allah është ajqeni të më thonë shejë, pra si kur që Allah nuk është askush, si kur që Allah nuk është askush, edhe Allah nuk i përgjën askujt prej krijesave të ti. Për këtë asyjë kur cekën emrat dhe cilësit Allah, edhe përgjasohen me emrat e njëzve, edhe krijesave qera, mos shkoj me, largoj për menjës dhe më thonë se ato jetë njëta. Për asyjë se asë njëherë nuk ka mundësit dhe më thonë që ato qenë njëta. Për këtë asyjë ka për atyjë të se kjo i kanë dhjë që ti muhojnë emrat dhe cilësit Allah të shenë. Edhe me këtë dhe më thonë i kanë muhu, edhe dhe më thonë kanë dalë prej fesë, kanë dalë prej fesë. Ka për atyre të më thonë të se kanë dorë, që ishën të plot për atyre të më thonë të se kanë musikë, që në gjahmin, mua të zetë të më thonë e kështu më rrëdhë. Po ashtu ka për atyre të se ti përnjësojnë emrët, i përnjësojnë emrët edhe zisit me emrët të më thonë kresën. Kjo është gabim shumë i malë. Rasuji se atyre të më thonë gatërohet besimi jërë, basë besimi e lusionetit, besimi i pasër, ashtu më thonë që ti ti besosh Allahot me ato emrat, cisit të se ti ka zbrit Allah, edhe i ka cek për ameri Allah të gjelë. Pa mos i mohu, pa mos i shtremru, pa mos i përgjasu, pa mos dhe më thonë i deviju, për duke i besu ashtu si qënë, ashtu si shkanor, edhe ti të më thonë ashtu me i besu. Këto janë katër gjërat të cilat i përfshin të më thonë besimin Allah të gjelë, edhe muslimoni pa që të duhe që ti ketë, ti beson edhe qëtë i vendishëm edhe të mos bije të më thonë në kumë. Nëse ti i beson këto, atëre besimin me lejnë Allah në imanin, apo besimin dhënë Allah në zëgjem, është i drejt edhe i besim pa dyshim se njerë fryte. E nga fryte të asajnë është të nëzit që ta njësojsh ti zotin ta, ta dishë si ta njësojsh të Allah në zëgjem, të lidhësh me të, ta adhurojsh, edhe të më thonë ajo të nëzit që ti ti drejtojsh në nështop, të më thonë zotin ta. Kjo nuk komë nësi ti kure di këtë besim, nuk komë nësi që ti, mos të adhurojsh zotin ta. Asë njerë kumë, por kjo për kontra zi, nëzit të më thonë që ti ti besojsh Allah, edhe ti përkushtoj të më thonë adhurimin, edhe ti largosh gjunohave, edhe ti afrosh të më thonë urdhëresa dhe të Allahut, asë më qenë. Kjo është shkurt përsej përket të më thonë besimit në Allahut, asë më qenë. Velejnë Allah të vazhdojnë më thonë javën arshme, përsej përket të më thonë besimit me letë, edhe besimit të më thonë në penamerve të Allahut, asë më qenë. Allah i shkurt dhe të më thonë,